Pashësuar ende dilema dhe pakënaqësitë e brendshme për ekipin e 12 drejtuesve politik të qarqeve, Partia Demokratike ka nisur prezantimin e tyre në bazë. Në mungesë të Sali Berishës, që tashmë është zyrtarisht i pandehur nga SPAK, prezantimi është bërë nga dy të besuarit, Flamur Noka e Edi Paloka, që Berisha gjithashtu i ka besuar dirigjimin e fushatës në mungesë të tij. Drejtuesi i ri politik i qarkut të Korçës, Ivi Kaso, zhvilloi një tur takimesh në degët e PD-s, ku u prezantua me strukturat e opozitës. Përballjen me kundërshtarin Niko Peleshi e komentoi si përballje filozofisht dhe jo emrash. Përballja në këtë qark nuk reduktohet në dy përballje emrash, përballje midis Ivi Kasos dhe Niko Peleshit, por mbi të gjitha në përballje dy filozofish. Filozofia e një subjekti i cili vjen në krah të qytetarëve, i angazhuar që të sigurojë ndryshimin zgjedhjeve të ardhshme për qytetarët dhe me qytetarët, dhe nga ana tjetër filozofia e një pushteti që i kanë dorë gjitha pushtetet dhe qytetarët e këtij qarku janë dëshmitarët më të mirë se sa pak ka bërë kjo majorancë, e cila jo vetëm në këtë qark, por në pjesën më të madhe të vendit i ka gjitha pushtetet tashmë prej 11 vjetësh. Ndërkohë një ditë më parë në Fier u prezantua edhe Gazvend Bardhi, ku me gjithë socialistët do duhet të llogarisë edhe votat e influencën politike që demokrati Engeled Alibeaj, i divorcuar përfundimisht me PD-n, ka. Fieri ishte ndalesa e parë në takimin prezantues me strukturat. Fieri ka qendër arsye për të mbështetur ndryshimin, por mbi gjitha, se kur nuk ju kthye besimi i madh që i ka dhënë ndër vite partisë në pushtet, në vend të mirënjohjes, qytetarët e Fierit u përballën me arrogancën, varfërinë dhe korrupsionin në çdo sektor, shkruajti Bardhi pas prezantimit. PD-i zyrtarizoi më 4 shtator 12 drejtuesit politik të saj. I pari që zbarkoi në terren ishte Ervin Saljani, që u besua drejtimi Elbasanit, Tirana Jula Belind Kolliçit, Durrësi Oerd Blubashit, Shkodra Luciano Boçit, Lesha Agron Gjekmarkajt, Fieri Bardhit, Korça Ivi Kasos, Kuksi Flamur Hoxhës, Gjirokastra Tritan Sheut, Vlora Bujarleskajt, ndërsa Berati Edibra, Enu Bozdo se Xhelal Mziut.